إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام. لنحيا جميعا في ظل الوئام. فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sikur se edhe filluam në desin e kaluar, flasim për argumentet kuranore dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë vërtetësinë e kësaj metodologjie. Cilës metodologjie? Asaj se burimi i akides është Kurani dhe Suneti. Na treguam në desin e para kaluar se burimet e akides tek muslimant në Islam janë Kurani, fisnik dhe suneti i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tani sjellim argumente nga Kurani se kjo është metodologji e saktë dhe se çdo metodologji jashtë kësaj është e refuzuar dhe nuk pranohet në Islam si burim i akides. Dhe këtë e themi për shkak se shpeshherë gjatë leximit, debateve, vërejmë se dikush mundohet të vërteton akiden e muslimanve me filozofinë e grekëve, akiden e muslimanve me filozofët e lindjes së largët, akiden e muslimanve me shijen dhe halucinacionet që i bijnë disa njerëzve, Andaj për me tregu se kjo nuk është metodologji e shëndosh dhe e sakt, na sjellim argumente të bollshme nga Kurani i famullt dhe nga Suneti i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të kuptojmë me të vërtetë dhe saktësisht menhexhin apo metodologjinë e ehli sunne wal jamaa në fithjen perceptimin e akides së muslimanëve. Dhe këtu është famë, sikur se kemi thonë, nëse këto derse hyjëse janë themelet e themeleve. Se besimi është themeli i Islamit. E këto mësime janë themelet e themeleve. Andaj janë shumë të rëndësishme. Pra çka ka nevojë të mirë të fletore dhe të shënohen këto pika që na për shembull ti kemi me veti, të armatosemi me to dhe ti kemi me veti gjatë leximit të librave të ndryshëm, gjatë debatimit me njerëz të ndryshëm, gjatë prezantimit të Islamit burimor njerëz të ndryshëm. Islami burimor është Islami i cili mbështetet në Kur'an dhe në Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndeshën e kaluar i përmendëm disa ajete që e konfirmojnë këtë rregull, do të vazhdojmë tash me disa ajete të tjera. Për shembull, ajetet e Kur'anit fisnik kanë ardhur që t'ia bëjnë të qartë njerëzimit se e vetmja rrugë që i mbron ata nga lajthitja, nga devijimi dhe largimi nga rruga e siratil mustaqimit është çka? Pasimi i Kur'anit dhe Sunetit dhe largimi i paragjykimeve dhe epsheve të njerëzve. Do më thonë, nuk bështetet besimi Islam në paragjykime, në supozime, në filozofi, në mendime të njerëzve, të cilat nuk mund të jenë të vërteta absolute, pasi që vinë për njerëzve që janë njerëz gabimtar, kanë mangësit e veta, edhe nga shkakus janë, kanë mangësit dhe normalisht kanë lëshimet e veta, edhe supozimet, pretendimet, paragjykimet, vendimet, konkluzat, filozofit e tyre nuk do me thonë pa tjetër me qenë absolute.
çast absolute është fjala Allahu xhallashan dhe ajo që ja ka shpall Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tot Allahu xhallashan, shikoni këtë ajet e kemi cituar pak më herët, po është ajet interesant që kemi nevojë ta rrit teksojmë disa herë, ta ripërmendim disa herë. Tot Allahu xhallashan qala ihbita minha jami'an, zbritni që të gjithë ju, domethënë ju dy, Ademi dhe Hava alayhim assalam, nga xheneti në tokë, ihbita minha jami'an, ba'dukum li ba'din adu. Ku në tokë, ku do të jeni armiq e njerëzimi, domethënë janë armiq e njëri tjetrit. Kur atëra kur mendjen e tyre, shpirtin e tyre, zemrën e tyre e dominon errësira. Errësira. Në mungesë të nurit të imanit, në mungesë të nurit të Kur'anit, në mungesë të nurit të shpalljes, mendja e njerëzit, shpirti i njerëzit dhe zemra e njerëzit mbeten në errësirë. Edhe përderisa janë në errësirë, ata kanë armiqësi njëri ndaj tjetrit. Andaj sot këto lufta të mëdha që bëhen mes njerëzve vijnë nga shkaku i mungesës së Islamit në mendjen, shpirtin dhe zemrën e njerëzve. Se po ta kishin parasysh Islamin dhe të bëheshin musliman njerëzit, nuk do të vritnin, nuk do të plaçkitnin, nuk do të faronin, nuk do të shkatronin popuj dhe civilizimet e tëra, vetëm se për shka për të grabit pasurit e ndryshme që Allahu xhallashanu më ka dhënë. Në bon nga lakmia, për dynja dhe të mirë e kësaj bote ata vrasin, presin, shkatrojnë në rënëj. Kjo është ajo qëllimi i ajetit, ba'dukum li ba'din adu. Do t'jeni armiq e njëri tjetrit. Andaj edhe nëse e lidhim këtë ajet me ajetin tjetër në surën Al-Baqara, kur tha Allahu xhallashanu melaçeve, inni ja'ilun fil ardi khalifa, do të bëj më këmbës timin në tokë njëri. Çka i tha melaçet? E teq alu fiha me njufsidu fiha o jesfiku dima, a do të bësh në tokë të atil që do të bëjnë qorodi, do të bëjnë fesat, dhe qka, do të derdhin gjak. Shko, kjo ishte përgjigje e para, apo ideja e parë që ura në mend me laqeve, kur të rëgjë Allahu xhallashanu në jetën e vetë se donë me kriju njeri që ka me qenë më këmbës i ti, zëvendës i ti në ruzën të oksorë. Mirë po, qka ndodhë Allahu xhallashanu nuk i lenë njerëzit në errësirë, nuk i ka hedhë e në dunja edhe t'i ka braktis, t'i ka lonë të bëjnë qka të dëjnë dhe si të dëjnë. Por u ka ndihmuar. Thot, fa imma je t'jen në kumin një huden, sepse, thot, do t'ju vjen prej meje udhëzimi, do t'ju vjen udhërëfimi. Femen të bja hudaje, fela i dhillu, vela i shka. A e që për cilë udhërëfimin tim, sikur se kemi të reguar në deshët e kalua, e që e merë hartën dhe udhichet si pas hartës, fela jo dhillu, nuk devion, nuk e humbë rrugën, nuk e humbë destinacionin, cakun ku dëshërën të arin, wala jesh ka asë që vuan, pse se kur të humbish, kur të lajtitish, dhe më thonë të bredhish pa cakë të caktuar, nuk din se ku shkon, në fund prej inatit, qka fillon mlefosesh, vuan, pse une nuk adita në qëllimin tim, cakun tim. Andë aj që pason udhëzimin e Allahu xhallashanu, fela jo dhillu, wala jeshka, nuk e humbë rrugën e asë që vuan. E pastaj e kundër të ata tjerët, waman a rëdha an dhikri, fa inna lehu ma ishet an banka, wa nahshuruhu jaume në kiameti ama. E aj që ja këthën shpinën udhëzimit tim, dhikrit, përkujtimit tim, fes dhe Kur'anit, a i ka me qka? Wa men ardhe amikrit fa inne lehu ma i qëtë në banka, ka me të jetë e vështirë, jetë me brenga, jetë me mërzi, jetë me telashe, si kurse kanë sëtë njerëzimi. Kur s'kanë qenë njerëzimi më të stresuar se tash? Kur s'kanë pas telashe ma shumë se tash? Kur s'kanë huajtur ma shumë se tash? Kur s'kanë punë ma shumë, do dhe ambulantët e ndryshme psikiatrike si zatash? Pse se janë larguar nga e mira e Zotit, janë larguar nga mësimet e Zotit, janë larguar nga rahmeti i Zotit,
Andaj jetë jetë e vëshin në dunja dhe normalisht kanë muri gjallë të berbër në herë. Pra, këto dy ajete të surës At-Taha, ajeti 123, 124, të regon shumë qartë se vetëm nëse kapemi për Kur'an dhe udhëzimin Allahu Gjellëshanu, na nuk do të devijojmë dhe nuk do të vuaj. Për ndryshe, vuajtja dhe devijimi kanë me qenë të pandarë për nesh. Dhe nëse ndalimi na dhe bëjmë statistika, në dy njërë dhe shofim se sot ma shumë njerëzit vuajnë se sa knaqen. Ma shumë kanë telashe se sa kanë gëzime. Ma shumë kanë vështirësi sa që kanë lehtësime. Pse? Se janë larguar nga Allahu Gjellëshan, janë larguar nga rahmeti Allahu. Allahu i thret, ata e refuzojnë. Allahu mundohet i ka plënë me mëshirën e vetë, ata ikin nga rahmeti Allahu Subhanahu wa Taala. Edhe normalisht se jetën jetë vështirë dhe jetë rëndë në dunjë dhe normalisht ajo që i petë ka me qenë edhe me e vështirë. Gjithashtu në surën Tawbe, Allahu Subhanahu wa Taala thotë, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُمْ مَا يَتَّقُونَ Ska mundësi, se ka shkoni shumë ajet interesant, Allahu Gjellëshanu nuk e lajthit, nuk e devion një popull, pasi të vjen udhëzimi, pa ja bë të qartë hakun. Shkoni? Nëse ty, Kur'ani dhe Suneti, është argument për njerëzimin, pse se është thirrje e qartë në hak. Dhe këtu nuk ka dilema, nuk ka pa qartësira. Pra çka edhe ne si besimtar, nëse të vjen kemi na e kemi fajt. Si ka fajt Allahu Gjellëshanu se të vjen na, se Allahu nuk na lejon të devijojmë pa na e bërë të qartë hakun. Hatta ju bëjnë lehu ma e të kun, pas të thot, Inna Allaha bi kulli shein alim, sa Allahu gjësën din. Do thot, Allahu Gjellëshanu kërë ka sjellë këtë fej, u ka bërë të qartë njerëzve. Dhe nëse u dhëzohën njerëzit, me rahmetin Allah. Nëse të vjojnë, pasi që e kanë kuptu se është hak dhe mërtet, e kanë praktisë dhe kanë nëmë pasdore, qëllim është me të regu se shpallë e Allah është e qartë. Dhe ajo vetëm garanton udhëzim. Tjerat, do të garantojnë devijim dhe largim nga rruga Allahu Subhanahu. E Tawba ajeti 115. Gjithashtu thot Allahu Subhanahu wa Taala në surën Al-Qasas, ajeti 55, "Wa man adallu mimman ittaba hawahu bighayri hudan min Allah." A ka më të devijuar se ata që e pasojnë epshin e vet pa udhëzim nga Allahu Xhallashan. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sa Allahu nuk udhëzon popullin zullumqar. Shikoni. Do ti ki dy rrugë, e ki rrugën Allahu dhe udhëzimin e tij, dhe ki epshin tan apo e ki shejtanin, i cili mundohet me të largu nga rruga e Allahut. Ki me zgjedh, ti mesi me zgjedh rrugën e Allahut dhe udhëzimin e tij, i cili të sjell fakte dhe argumente bindëse dhe të logjikshme dhe çdo ditë që kalojmë neve na bëhet më e qartë. Dhe më e detyrueshme pranimi i hakut të islamit, për shkak se çdo ditë shohim më shumë fakte. Ti përskej kësaj e lën hakun dhe udhëzimin e Allahut dhe pason epshin tan apo e pason shejtanin. Dhe normalisht se atë nuk ka faj askush, përpos se ti ki faj vetvetes tënde. Ky ajet është në surën Al-Qasas, ajeti 55. Për këto ajete nga Kur'ani fisnik që flasin hakun dhe sjellin fakte dhe argumente se burimi i akides dhe besimit është Kur'ani famomad. Dhe se besimtarët nuk duhet asesi të praktisin këtë rrugë për shkak të dilemave, mëdyshjeve, supozimeve, paragjykimeve të shumë njerëzve që mund t'i prezantojnë në këtë drejtim. Forma e katërt e argumentimit për të shkaqe që i përmendëm deri tash, Allahu Gjellëshanu nuk ka bërë obligim muslimanëve pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në atë që urdhon dhe në atë që ndalon. Dhe e ka krahasuar, e ka përmend bashkërisht respektimin ndaj Allahut me respektimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk është e rastishme, do mund tash na sillëm ajete kuranore që përmendin se burimi i besimit është Kur'ani, dhe se Kur'ani është qarrues, është mbrojtës nga devijimi, dhe se në te ka dritë, e kështu më radhë që i përmendëm argumentet.
Pastaj na e përmendet një formë të re të argumentimit, ajo është respektimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në urdhrat dhe ndalesat e tij. Dhe bëri e përmendi bashkëqërisht respektin ndaj Allahut me respektin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu xhalla shan në Kur'an sun Ali Imran, ayeti 132, "Wa atiu Allaha war rasula la'allakum turhamun." Respektoni Allahun dhe pejgamberin nëse doni të mëshironi. Do të thonë mëshira Allahut që nga ku? Në Kur'an dhe në Sunet. Në respekt të Allahut dhe në respekt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse dikush nuk e respekton Allahun apo nuk e respekton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka do të thonë, ai nuk është nën rahmetin e Allahut. Ai është larg rahmetit të Allahut. Ai është nën azabin e Allahut subhanahu wa taala. Ali Imran tham ayet 132. Gjithashtu në ka stimuluar Allahu xhalla shanu që ti përgjigjemi pejgamberit në atë që na thret. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thret që nga besimi shëndosh e deri te gjërat më të imta të fesë. Në surën Al-Anfal thot Allahu xhalla shanu ya ayyuhalladhina amanu. O ju besimtarë, istajibu lillahi walir rasul, përgjigjuni Allahut dhe pejgamberit. Përgjigjuni Allahu dhe pejgamberit idha da'akum lima yuhyikum, kur ju thret për t'ju dhënë jetë. O ju besimtar, përgjigjuni Allahut dhe pejgamberit kur ju thret për atë që ju jep jetë, për atë që ju gjallëron. Do të thonë, jeta e besimtarit, jeta e imanit të besimtarit, jeta e akidës së besimtarit varet në sasin e përgjigje së ftesës Allah dhe pengamerit së Allah. Aqë sa ma shumë i përgjigje së ftesës Allah dhe të pengamerit së Allah, aqë ma te për imani jëtë është i gjallë. Imani jëtë është aktiv. Imani jëtë vlonë me jetë. Aqë sa ma pak i përgjigje së Allah dhe pengamerit së Allah, aqë ma pak imani jëtë ka jetë. Andaj, këta morim këtë ajetë, dhe të shohim ata që akiden dhe besimin e tyre e mbështeten në filozofitë e ndryshme të Aristotelit, Platonit, Sokratit, e filozofëve bashkohorë, s'po du mja përmend emrat e shumë dhe të ndryshëm, apo për shembull tek filozofitë e ndryshme të lidhjes së lartë, dhe harrojnë të përmendin ajetën nga Kurani apo hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tregon se ajo akide është e vdekur. Nuk ka jetë në të. Andaj edhe sot zgjimi bashkëkohor islam është zgjim i ehli sunetit, pse? Si jep zgjim të vërtet muslimanve, se është Kur'an që tregohet dhe është hadith që publikohet. Andaj jep gjalli muslimanve që e kuptojnë fenë si pas ehli sunetit. Ata tjera që e kuptojnë fenë si pas sufizmi, apo si pas filozofive të ndryshme, tek ata nuk shef aktivitet. Tek ata nuk shef gjallëri, tek ata nuk shef jetë, sepse nuk ka përgjigje të asaj në cilë në thetë Allahu dhe në thetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe çdo kush që do të largohet nga kjo formë e kuptimit të fesë, ai ka me qenë i varfën në akiden e ti. Ka me qenë i dopë jetë e akides dhe besimit ti, andaj dhe nuk ka me arritë bënë ndryshime tek ai. Për shembull, një njeri që kupton fenë si pas metodës së ehli sunetit, e shef të aj ndryshimin të për njëherëshëm. Fillon aj më njëherë të ndryshon bot kuptimin e ti, perceptimin e realitetin që në jetën aj, bot kuptimin e ti mbi Allahun, mbi gjithësin, mbi njeriun, mbi rolin e ti, pastaj e shef ndryshimin në raport në ti ndaj adhurimeve dhe Allahut, e shef ndryshimin të aj në raport në ti me njerëzit për e ti, e shef ndryshimin në fëtyrën e ti, në ecjen e ti, në pamjen e ti, në sjelljen e ti, çdo sen shifë ndryshimin, pse? Se i jep jetë akides së ti, edhe kjo akide e gjallë, kjo besim i gjallë, bot motor i cili e ndryshon jetën e ti ka e mira. Për dalim për tjerëve. Ata përzin jetën mes gjallërisë së Kur'anit dhe sunetit që jep akides, dhe dobësisë që japin mendimet e ndryshme të njerëzve që nuk kanë burim Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj e shef se jeta e tyre nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh. Ai thot vetes ndoshta që është musliman, i thot vetes se ndoshta fal namaz, i thot vetes ndoshta edhe haxhi, por jeta e vet generalisht
nuk i ka parametrat e një muslimani të vërtet. Nuk i ka parametrat e një muslimani të devotshëm, por ka përzirje me asaj që është vajib ndë Allahut në fe, dhe asaj që është haram që nuk duhet shkelet e shkelet. Ka përzirje, pse? Se akide e cila e bën dhe e shtyn njeriu të ecë për para dhe Allahut, është edopt. Nuk ka jetë sa duhet që t'i mundëson ati të ecë pandal dhe t'Allahut subhanëtan. Nga kjo, që e tham tani, edhe na kemi zgjedhë që t'lasim t'i rikthejmi edhe njerë temës e akides dhe besimit. Përshka këse, besimi dhe akidja në thelbi islamit. Është zemra e fes. Është motori i këti dinit. Kur ta kemi të fort ketë, tjera du të kemi të forta me automatizëm bërë një la. Kur ketë e kemi nga bim ose mangësi, edhe tjera du të kemi mangësi pa tjetër me automatizëm. Gjithashtu, Allahu Gjellëshanu respektin ndaj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka bërë, e ka shti mbrenda respektin të Allahu Gjellëshanu dhe e ka bërë shenjë të dashuris të Allahu Gjellëshanu. Kur ti e respekton pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, me këtë vepër të regon se ti e don Allahu. Se Allahu ka urdhënuar të respektosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në surën Ali Imran, ajeti 31 thot Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhal qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Thuaj, nëse ju e doni Allahun, më pasoni mua, do të thon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka fitojni me këtë vepër? Ju don juve Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wa ya'fal jama'at. Pra, e dënë Allahën, po, sikur se thotë Hasan Basri, rahimullahu ta'ala, i dëu nësë me habbet Allah, pretenduan shumë njerëzi se e duan Allahën. Shumë njerëzi thëjë që na e dojmë Islamin, e dojmë Allahën, e dojmë fejmë. Po jetë e jote, nuk kep asë një signal se ti e dënë Allahën dhe e dojmë Islamin. Andë dhe Hasan Basri, i dëu nësë me habbet Allah, pretenduan njerëzi se e duan Allahën. Fëbtelahumullahu bihadhi l'aje, e Allahu isprojë me këtë ajet. Test. Ta është da këtë muna me dhonë, këtë dunja e muqunko me dhonë edhe nabe dhe në Allah, edhe krishteri, edhe qifuti, edhe zjarputisti, edhe idhujtartë me dhonë, edhe imë Allahum. Këtë muqë dhejnë, edhe imë Allahum. Në shumit dërmuë se në dunja janë besimtar. Po normalisht shumit që dërmuë se janë besimtar me besim të devjuar dhe të gabuar. Por këtë ata dhe që edhe imë Allahum. E ta është test. Thot, fëbtelahumullahu bihadhi l'aje. Allahu i sprovoj, i futin test me këtë ajet. Ta shojim kush e kalon testin. E cilë është ajeti, in kuntum të hibun Allah, fët të biuni. Pason e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Aj që e pason pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, aj ka argument se dhënë Allahu. Me këtë ajet pranu. Nëse ti e lënë pra pashpinës hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Hadithin e dashurit tanë. Hadithin e pejgamberit fundit, hadithin e njeriu që flioi jetën, mirësin, begatin, harmonin, komoditin e vetë, për hir të njerëzimit, ti e lën fjalën e ti, dhe e merë fjalën Aristotelit, Platonit, Sokratit, e kështu më radhë, pikpyetje sa jeti për atyve që e dhënë Allahu me të vërtetë. A bënd krahasohet së pari, gabim është me bo krahasim, mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin Allahu Gjellëshan e ka zgjedhë, që t'ja kumton, njerëzimit fen e fundit, në formën e fundit, rahmetin e vetë t'ja kumton njerëzimit në përmes të njeriut, e ti t'lansh, e t'praktisi i shpjallët e ti, e t'mari shpjallët e filanit dhe falanit e njerëzve të ndryshëm, ky krasim është ligabuar e mas flasim për ata njerëz që mundohen t'jabin për parësi, njerëzve e t'praktisi i fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ndodh. Domthonë në Ballkan lexon për shembull libra të ndryshëm të njerëzve që janë në ndikim, njerëz që kanë ndoshta edhe titull doktor shkence për fe. Po këta analizosh atë doktoraturë ka marrë për shembull në fakultetin e mësimeve katolike në Zagreb apo në Itali apo në orientalistik për shembull në Beograd, edhe ai është doktor profesor për fe dhe jep mësime në fakultet të shkencave islame për shembull. Edhe të regon për akidin tënë, për besimin tënë, duke mështetë në libët filozofisë, në mendimet të orientalistëve. Edhe, bile, e sulmon me të madhe gjdo tentim
për t'ja sqaruar muslimanëve se e vetmja metodë e shëndosh dhe e saktë për të kuptuar fen është metoda e ehli sunne vel xhamaa, që do të thonë metoda e mbështetjes në Kur'an dhe në hadithet e ndershme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndryshe nuk ban. Edhe pastaj kur ti mundohesh ta potencojsh këtë metodologji të shëndosh dhe të saktë, fillojnë edhe dalin etiketimet e ndryshme nga kuzhinat e ndryshme anti-islame, me etiketimet e ndryshme si radikalist, ekstremist, terrorist, vehabist, e kështu me radhë. Lloj-lloj etiketime, pse? Sepse ti mundohesh ti përmbahesh Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të japish përparësi Kur'anit dhe Sunetit para çdo gjëje tjetër. Edhe sikur se treguam në ndeshjen e kaluar, dhe alhamdulillah kjo rrugë ka kontinuitet, nuk ka ndërprerje kurkon. Në çdo kohë, në çdo vend ka pas imam, ka pas hoxhallar, ka pas taleve që e kanë promovuar menhexhin, metodologjinë e ehli sunetit, ka pas ndërprerje në historinë e Islamit. Që nga koha e sahabeve, pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në kohën e sodit, vazhdimisht ka dërguar Allahu ulema, të cilët i kanë thirrë njerëzit i kthehen Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nga çekull, alhamdulillah, Allahu neve na ka gëzuar me ulema të mëdhej, që nëse na i anashkalojmë apo i prekim me etiketime të ndryshme, sikur se ndëgjojmë për çdo ditë llafe të ndryshme kur del dikush dhe thotë se Sheikh Ibn Bazi rahimullahu taala apo Sheikh Albani rahimullahu taala apo Sheikh Ibn Uthaymini rahimullahu taala se janë ulema të djajve të tagutave, kështu po ndëgjojmë dhe lexojmë muhabete ditëve të fundit, dikush i cili dy ditë shkollë si ka mbi fen Allahu xhallashanu e merr guximin me etiketu këta, do thot ulema të mëdhej, erudit të mëdhej, kolos të mëdhej të umetit islam në këtë kohë, me kësi etiketime, sepse qëllimi të rrashtë të rëzojnë ulemat e mëdhej, që pastaj të rëzojnë atë që e tërgojnë këta ulemat të mëdhej. Kur të rëzojsh të madhin, atër jepët hapsira edhe dveqive të flasin në emën të fesë. Edhe atërë vërtetohet një shenjë për shenjave të kiametit, si ku se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, min alamati sa'a, akhdhu al-ilmu min al-asagir, pe alametet e kiametit është kur të marrë kur të merret dija për të vegjëlive. Ulemat kanë dhënë dy kuptime në këtë hadith që kemi sharuar disa herë, dikush kanë thonë të vegjët janë ehli bida, bidaçit, dikush kanë thonë ata që janë në dije dhe në përvojë të vegjël. Andaj është shmenduri që dikush muslimanëve sot mi arrëzu si referencë dhe autoritet imam e mdhej e me i lidh me njerës të vegjër që janë anonimusa, që janë njerës të panjohur në botën islame si referencë dhe autoritet. Kjo është devijim dhe kjo është largim nga rruga e këtë sunetit. A i cili e kundërshton fetva në Sheikh Ibn Bazit, apo Sheikh Albanit, apo Sheikh Nëthejminit, dhe i qetë në teren, apo i qetë në shesh, dhe i publikon emrat e njerëzve që mahala e tyve nuk i njef, jo ma shumë, mahala e tyve nuk i njef, e i bën këtu në Shkup, apo në Balkan, referenca të di shajve që ka largu nga rrugë e ehli sunnet. Së është më ehli sunnet vë gjema, nuk është në menhegjin e sëre posali. Letë thoje që ka thoje, se nuk është puna me laf dhe muhabet, për është puna me praktik dhe vërtetësi dhe fakte dhe argumente, se na ketë muna me thonë që ka të bemi, kush se na nalë, por është puna se qëndrimet tona a përputhen me këtë metodologji apo nuk përputhen. Nëse nuk përputhen, ai smundet me qenë ehli sunne vel xema, let jetë kush jetë. Let jetë kënd shëm sa të let jetë. Let ambush gojën e vetë me terme ehli sunne vel xema apo menhexhi selef usali, të nuk i bëjnë dobi pesë pave. Se nuk është me etikete, por është me realitet dhe përmbajtje. Dhe na jemi dëshmitar të këtyre gjërave dhe fakteve që njerëzit domethënë kanë filluar të flasin se në Medine, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam s'ka ilm atje. Atje mësohet kufër dhe shirk dhe përbuzje pejgamberëve. Kështu njerëz që jetojnë në perëndim dhe marrin parë pi qafirave dhe marrin strehim pi qafirave, flasin për ulemat e ehlisunit të kësaj fjalë, ulemat tagut, ulemat të shejtanave dhe djajve, u thënë Sheikh Ibn Bazit Albanit dhe Ibn Theminit dhe u thënë tjerëve për fetva të ndryshme që ka mundësi me pas ikhtilaf i toleruar, divergjente të toleruar, si janë mushrik, për shembull, vetëm se kanë dhënë fetva se ban me një parlament për të mirën e islamit dhe muslimanëve, sikur se ka ndodhur me musliman, për shembull, në Kuvajt. Edhe tash,
ai jeton perëndim, merr parë për qafirave, jeton në strehimin e qafirave, ka pasaportën e qafirave, kënena ju akuzon ulemat që asë një dit s'kan shku me jetu në vendin e qafirave, të e mbrojt dinin e vetë dhe të e mbrojt fen e muslimanve, të e kalzu ative dekada me radhë. Ma shumë se gjysëm shekull të i shërbi islamit dhe muslimanve, vjen dikush që asë 30 vjetë si ka, asë 40 vjetë si ka, me forë si Allah të mëja për imam të mëlej. Dhe në këtë formë, mundohet dikush të ndalë hovin e depërtimit të menhegjit e hlisonitit anë e mbandu të doksor, sepse ata në fillim armisht e islamit janë mundu të ndalën hovin e hlisonitit me loj loj metodash të dryshme, me etiketime, kure panë se s'mundën t'i dalin karshi, se është metodgji e mbështetur në vahj, në shpallje, në Kur'an dhe sunet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, atër u munduan të dëmtojnë për mbrena. Dhe futën në mesin e gjematit e hlisonitit, njerës që filluan të bëjmë bidatëshi se cili njeri që pak ndryshe me ndonësi aj, dhe të tjerët filluan të bëjmë qafir se cili njeri që pak ndryshe me ndonësi aj. Dhe në këtë formë mundohen të ndalin hovin e hlisonitit që të deportohen anë në bandë rëzë doksor si realizim dhe zbatim i premtimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka të reguar së do të nga dhënjen dhe të deportohen kjo fe ati ku deportohen dita dhe nata sikur se ka ardhur në hadithe të shumta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe na jemi dëshmitar të kësaj, andaj sot për muslimanin e ri, aq sa është problem fitneja e epshit, se me të vërtet morali ka rënë në nivel, aq na mbo fitne edhe dyshimet dhe dilemat dhe fetfat e ndryshme ku cenohen dhe preken imamt e muslimanëve bashkohor. Pse? Për të tentuar të ndërpresin atë kontinuitetin që përmena, se ehli suneti kanë pas kontinuitet të pandërfer në historinë islame, që nga kohët e kohë e sahabëve e dhirë në këtë shekull. Në çdo shekull ka pas ulema që kanë thirrë njerëzit në këto burime, në Kur'an dhe sunet për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E tash dikush don t'i shërben dhe do të armiqve të islamit duke e bo këtë shërbim, duke i cenuar dhe i akuzuar dhe i ofenduar ulemat e muslimanve të cilët kanë tijuar jetën e tyre për të mirën e islamit dhe të muslimanve, dhe umeti mbar i ka panuar ata si autoritet dhe referencë, dhe ka dëshmuar ai që i don ata, dhe ai që nuk i don ata ka dëshmuar se ata janë ulema dhe nuk mund ka përcen atë qëllet. Mirë po, normalisht me njerëzit që janë entuziast, me njerëzit që janë të ri, me njerëzit që mund të luhet me mendin e tyre, sot dikush e keq përdor këtë situatë dhe va mbush mendin fëmijëve dhe të rive për muslimanve me kësi elementesh. Edhe debati muslimanve sot, vënse tjetë leximi i librave që e kupton akidin e hlisonetit për librave dhe referencave të ulemave, va mbushin kokën me 2-3 mesele të akides, edhe atë në formë që ata janë binë që është esak, normalisht duke i prek dhe akuzu ulemat se ose janë ulemat të pushtetit që i ndrojnë petfat për hirtë të sultanit apo mbretit, apo janë ulemat që kanë devju në kuptimin e akides, si kurse për shemën akuzon dikush ditën dhe natën Sheh Albani se është murgji në akide dhe se ka kuptuar akiden si duhet. O bobo, kush je ti për një alimi që mbi 60 vjetë ka kaluar në shërbimin e sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dvisht i thesh se ka kuptuar akiden dhe pas ka qenë murgji që është fraksion i devjuar nga ehli suneti. Apo ti thush këti alimit murgji për të cilin një alim tjetër në kaliber të madh dhe referenca kryesore akides në këtë sheku, si kurse është Sheh Ibn Uthejmini që ka dhonë rekomandim dhe teskje për te dhe ka thonë se kush akuzon Sheh Albani për irgja, se është murgji, ose nuk e njef Sheh Albanin, ose nuk e njef besimin e murgjive, qysh ka mundësi pas e qysh ta mangoja ty, dhe qysh ta manveshi këti tjetër që e ndëgjën këtë lafë para agu kur dikush i akuzon, ofendon imam dhe ulemat e musliman dhe bashko. Ne nuk themi se imam dhe ulemat janë pagabushëm, hasha wa kella asese, ata janë njerës dhe mund gabojnë, por asese ata nuk kanë ra në bidate që i nxjerri nga rruga e hlisonitit. Kur e pyesin shehun e madh Muhammed Ibn Salih Uthejminin, rahimullahu tala, po gjithashtu edhe Sheikh Albanin, se imam Ibn Hajar al-Askalani, dhe imam al-Nevriju, rahimullahu tala, të cilët janë komentator e dy librave matë vërtetat hadithit, një pari është komentatori i Sahihut të Buhariut, dhe i dyti është komentatori i Sahihut të Imam Muslimit. Për këta dy njerës që ata kanë kuptuar gabimisht meselen e emrave dhe sifateve të Allahut,
dhe i kanë bërë tevir sifatet Allahut kur e pyesin shekën e themin për këta dy imam, a janë ata ehli sunne wal jamaa apo janë bidaçi? Thot askush nuk ka të drejtë të konsideron Imam Ibn Hajar al-Asqalani dhe Imam an-Nawawi se janë bidaçi, por ata janë nga ehli sunne wal jamaa, edhe pse kanë gabuar në këtë meselë. Sepse gabimin se kanë bërë ata me qëllim. Por ka qenë gabimi se në atë kohë ka dominu menhegjë i esharive në kuptimin e emrave dhe sifatëve të Allahut dhe ato ashtu kanë vazhdu. Mirë pa ata qëllimi tyre ka qenë me kuptu haku edhe gjë kur ka pas ndikim nga haku kanë thonë fjallën e haku. Andaj qëndrimi tyve dryshon, më një vend bën të vir emra dhe sifatët të Allahut, më një vend i konfirmon. Për me tregu se ata kanë mundu të eci me tekstet dhe argumentet, jëtë kundështojnë tekstet dhe argumentet. Nëse Imam Ibn Hajeri dhe Imam Neviju nuk kanë dalë nga edisoneti me këto gabime, kush është ai burë që merë guzimin sët, ti thëtë Shejh Albanit për shemëll se ka dalë nga edisoneti me fetfat e ti për punë e kufrit dhe imanit, kur ai vazhdimisht ka deklaruar se imani është besim me zemër, është thënje me gojë dhe është vepra me gjymtyrë, si kurse është i gjmaja e edisonetit për definicion e imanit. Andaj, edhe kjo është një tentim që dikush mundohet të dëmton e curin e Ehlisunetit. Dhe normalisht në këtë formë ka pas sukses matë madhë daveti e Ehlisunetit se sa në formën e parë kur dikush i ka dalë për para dhe ka akuzu me radikalizm, me ekstremizm, me vehabizm e kështu më radhë. Ato s'kam pi uj e këto me fatkecish për dëmtojnë me të madhe i zhvillimin e davetit e Ehlisunetit në këto kohë, sepse njerëz ri që nuk i njojnë ulemat dhe mundin e tyre dhe veprimtarinë e tyre dhe sakrificën e tyre, ata mashtrohen me hoxhallarët e vegjël që i kanë për atyre, të cilët u flasin ditën dhe natën dhe vamushin menën se këto mesele, sikurse ata për sëpari herë mi pas bulu. Këto mesele janë historike. Prej kohën e sahabëve deri sot mesele e imamit ka qenë e treguar nga ulemat dhe imam, dhe ajo nuk është mesele e re që ka dalë sot, e ka nevojë dikush ta ripërtrin analizën e kësaj mesele. Ato janë mesele të vjetra, i kanë përpunuar ulemat dhe elhamdulillah i kanë sharu si duhet dhe jona është të përcjellim vetëm se ulemat në këtë drejtim dhe asesi mos bim pra dhe viktim e mendime të ndryshme të njerëzve të vegjër. Në këtë drejtim e tham me plot guzim dhe plot përgjithësi edhe këtë, që nëse one si hoxh, si bekir, jep fetva në këto meselin e kufrit dhe imanit, sunetit dhe bidatit, gjihadit dhe politikës fetare fetva në kundërshtim me fetvat e imamve të mrejt, si kërë Shekhe Albani, Shekhe Ibn Bazia dhe Shekhe Nëthejmini, rahimahumullahu ta'ala, lirisht hedh në fetvan time në bërlok dhe mërë në fetvan e time, sepse kjo është rruga e ehli sunetit. E sot dikush me ardhë me 2 vjetë shkollë, 3 vjetë shkollë, 5 vjetë shkollë, që Allah e dinë sa ka lexu dhe sa ka mësu, e të pretendon të zemvelin e Shekhe Ibn Bazit, e të zemvelin e Shekhe Albanit, e zemvelin Shekhe Nëthejminit, edhe të ketë dunjan të qetë gabim, vetëm atë në hak, me të vërtet kjo është shmenduri, edhe është gjë e papranueshme dhe është shumë e dëmshme për davetin dhe xhamatin e muslimanëve. Edhe kjo është sfida më e ndërlikuar, sfida më e sofistikuar, fitna më e sofistikuar, fitna e dyshimeve dhe dilemeve, të cilat largojnë nga rruga e Ehlisunetit, edhe pse ti mendon se je akoma në rrugën e Ehlisunetit. Pra çat të ndërua vëllezër, janë këto mësime, dhe janë këto sqarime, dhe janë këto vërejtje që na ti kuptojmë gjëra si duhet, dhe të mundohemi të ecim në këtë rrugë sinqerisht. Se cili prej neve ka detyra dhe obligime të veta ndaj Allahut dhe ndaj vetvetes dhe ndaj popullit. Andaj le të angazhohemi në të mirë me këtë punë, e mos të mirëmi me ulemat, se na jemi shumë vegjël me folë për ulemat dhe imam e mëdhej, që këtë botë e ka banuar si referencë, kurse neve s'na njeh askush në botën e dijes dhe ilmit, si ka mundësi na me marrë guximin pastaj me folë për ulemat fjalë të rënda, akuzat të randa që nuk i thuan munafikve ndoshta të cere, i va thot imamve dhe udhëheqësve dhe prisve të umetit islam bashkohor. Pra dhe kjo është një sulm që i bëhet se metodologjia me qëllim për ta larguar vëmendjen e muslimanve nga mësimi i fesë dhe burimeve të veta dhe të shëndosha. Edhe në këtë drejtim është edhe kjo që e vazhdon sharimin, nëse pasimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam paska qenë argument i dashurisë së Allahut, atër kundështimi për nga mire sallallahu aleyhi sallam është kap i fitness, që të më thonë goditjes me një sprov e cila mund të largon të rësish gjerim nga besimi, apo spaku të largon nga rrugë e ehlisunetit. Thotë Allahu në Kuran, të ljaha dhe lillazina yukhalifuna amri, an tusiba hum fitne, au yusiba hum adhabun alim, letë kenë kujdes, ata që
i kundërshton urnave të Allahut se ka me godit dhe një sprov apo ka me godit dhe një dënim i dhemshëm An-Nur ajeti 63. Pra çka kërë ardhë njëri për sahabeve dhe ka vetë Malik ibn Enesin rahimahullahu ta'ala njëri për muslimanve ka ardhë dhe ka vetë imam Malikun rahimahullahu ta'ala ka thonë pikut i veshë i ihramet në haqë, në Medina ka qenë imam Maliku ka thonë kut i veshë i ihramet ka thonë veshë i ihramet aty ku i ka veshë për nga mele sallallahu alaihi wasallam tha a nuk është vambir me i veshë për shpe tha po thamë veshë i ihramet aty ku i ka veshë për nga mele sallallahu alaihi wasallam do me thonë në mikat në dhul hilejt në dhul hulejfe tha o imam po qa ka problem nësi veshë disa hapa ihramet merët se mikati dhul hulejfes nuk ka dhe i gabim nuk ka dhe i problem atër imam Maliku tha kam frikë se ti ka me të godit një fitne ta qëfar fitne ka me godit mua ta ajo fitne që ka përmen Allahu Gjellëshan në Kur'an ku ka thon feljahadheril ledhine ju khalifuna an emri an të sibon fitnetun au ju sibon adhab në lim letë ruhen ata që kundërshëtën urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka me godit ata ndo një fitne apo ka me godit një dënim i dhëmshëm tha kjo fitne dhe më thon është që ta lash ti zgjedhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e të bësh zgjedhjet tënde për vetveten tënde. Pra kjo është fitna që të largon nga rruga e Allahut. Andaj edhe na si musliman të ri, në vend se të mbështetim në Kur'an dhe sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të përcjellim menhexhin e imamëve që vazhdimisht kanë luftuar me të madhe për ta mbrojtur dinin nga bidatet dhe gjërat shtesë në fe, atë ti ke bë fitnë pse ke zgjedhë diçka që s'ta ka zgjedhë Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ulemat që mundohen të ndjekin sinqerisht hapat e tyre. Gjithashtu, ky kundërshtim dhe refuzim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e çon njeriu deri te kufri. Thot Allahu në Kur'an sun Ali Imran ajeti 32, "Kul atiu Allaha wal rasula." Thuaj respektoni Allahun dhe pejgamberin. Fa in tawallu, e nëse ja kthej shpinën kësaj ftese dhe kësaj thirrje, çka thot? فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ اللَّهُ نُكْ إِدَنْ كَافِرَتْ Dhe më thonë, nëse nuk e respektojnë Allah dhe pengame dhe e refuzon, ti thuhe, o njeri, ka dalë, hëtë pas mësimet Allah dhe hëtë pas habat pengame dhe se Allahu a.s. Ti nëse i refuzon ata, atëra, إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ اللَّهُ نُكْ إِدَنْ كَافِرَتْ Pse se ke ranë në rangën e jo besimtarve, ose mos besimtarve, ose atyre që e kanë, dhe më thonë, emërtimin si kafir. Pra të janë argumentet që flasin për cilën e Kur'anit dhe Sunetit, ka ndërë tani dhe më thonë një shala për desë në ashtëm, gjithashtu hadithet që flasin këtë drejtim dhe se si sahabët e kanë praktikuar këtë gjë në formën më të mirë, normalisht dhe detyrohemi në ndërshtë edhe për të bësh kutesa që me kalu të temat basë që kemi ajo është dhe të fillojmë me besimin në Allahun Gjellëshanu e me rëndër të besimin në ahiret, të shërojmë 6 pyllat e islamit dal nga dal, që të kemi një pasqyrë të plotë mbi besimin islam dhe të mundohemi që të mbrojmë vetë vetën me këtë dije nga devimet e ndryshme, nga shubuhatet e ndryshme, dilemat e ndryshme, dyshimet e ndryshme, që mundohet dikush nga e djatha apo nga e majta të fut në mesin muslimanve dhe me këtë të kvjen huti të kata, e të largon ata për ulemave, pastaj me automatizën ku të largon për ata për ulemave, do të largohen edhe për fjalëve të ulemave, se thotë Shekhi Uthejmini, kur dikush i qarton, akuzon, ofendon ulemat, nuk e ka qëllimin ti ofendon ata personalisht, por ofendon dijen që ata e përhapin, e dijen që ata e përhapin është Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, andaj ata në këtë formë mundohen të largojnë njerëzit nga vetë Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe mjafton kjo me qenë rrezik për ata njerëz që kështu ecin në këtë rrugë, edhe normalisht se fundi këtyre njerëzve padyshim ka me qenë dënimi në dunja dhe normalisht dënimi i madh te Allahu në ahiret për shkak të keq kuptimit të fesë dhe daljes zot fesë pa qenë i aftë mu dalë zot atyre. Ashtu për atë shkak edhe mund të arritim me këtë gjë edhe atë fjalë që ka thonë hoxhallar e më vjetër tek ne se sharti i gjashtë i islamit është që mja dit hallin vetvetes. E nëse dikush e shtin veten edhe të shtyhet edhe domodin të zihet me imam dhe ulemat pa dyshim se ky njeri s'ja ka ditë hallin vetvetes. E ka ditë vetë sa zban. A i ka 25 vjet, a i ka 28 vjet, a i ka 30 vjet, ndoshta as 40 as i ka mush. Andaj kur e vata patriku këtë rast, ishim një ditë në Saudi, me një mëgjes të një hoxhës së madh atje,
edhe erdhën e i tregun, tha në hoqë filani ka bo një vepër të këtil, pahishme, gabum, tha i thash, sa vjet i ka, tha akoma si ka mbush 40, tha normal është me gabu, pse, Allah su ka pjek, se 40 vjet pjekën njerëzit, e ti, pa i bo 40 vjet, mos gabo me dhonë fetfa dhe me dhonë qëndrime me folë për fejtë Allahot, repak e pjeku, e pastaj, mas 40 vjet e fillo e folë për fejtë Allahot, atër e shef se fetfa jote, a ka mu përputh me fetfa në ulemave, apo ka mi dalë ka shqit fetfa së ulemave, dhe kjo është këtë problemi, problemi është entuziasmit të rive, që nuk kanë sabrin e ulemave të mëdhej, që kanë dijet të thellë dhe përvojtë të madhe, dhe e cila i bën ata larpamës vizionar, dhe i bën gjakftoft në qendrimet e tyre të dobishme për islamin dhe musliman këtë kohë dhe kohërat që vinë pas. Pra, kjo është puna, dikush është vizionar larpamës, e dikush nuk është vizionar dhe nuk është larpamës, pra çka pasaj dallon edhe qendrimet edhe fetvat, po na elusim Allahun xhalla shanu, na udhëzon në pasimin e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun xhalla shanu të mbron 30 vjet tonë nga çdo devim, nga devimi i epsheve dhe devimi i shubhateve. Elusim Allahun xhalla shanu musliman kudo që janë, Allahu ti mbron, këmbët bafortson, rrahë tua bashkon. Elusim Allahun subhanahu wa taala të mbron gjakun e muslimanit që derdhet pa faj. Elusim Allahun subhanahu wa taala musliman dhe kudo që janë, Allahu të ndihmon dhe të mira të çon. Wallahu taala alam, sallallahu ala muhammedin. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام. لنحيا جميعا في ظل الوئام.